E kum pas ondër me ardhë në Amerikë. Jam rënë dashni me kuzhinë. Sa punoj për dikën, po punoj për veten. Këtu afër e kemi ish presidentin Bill Clinton, Vanessa Williams, Samuel L. Jackson, Richard Gere. Fizikisht kam dalë, po me shpirt jam atje të në kohën, jam sikur ai zogun ka fas mrena. Rrugëtimi im ka qenë ma i lehtë se i tjerëve, të them drejtën, për shkak se unë e kam ardhur me student visa. Bile kam qenë një ndër studentët e vetëm nga grupi i 15 vetë Pejës, në atë kohë 97-ën, që ju bëshin trazinat e mëdhaja, e pata marrë vizën edhe më pështoi pak që e disha anglishtën. E disha mirë anglishtën, se e kum pas ondër me ardhë në Amerikë. E kam marrë në vitin 98, me 30 prill, sa harroj kur atë datë.